Edhe e gazeta Die Press Zicerane merr të shembull rastin austriak dhe rastin shqiptar. Në Shqipëri thoshte ngjitesh karrierë, atje në Austri në pritë karriera. Po. Kthehemi te dosja. Kjo në vetvete, dosja 389 ka nisur si referim nga policia gjyqësore përsërisht. Milis është një oficer i policisë gjyqësore që un ka parë shumë dosje të rëndësishme nisura prej tij, që ka qenë në detyrë për një kohë të gjatë. Dhe gjerë rastin edhe nuk mund t'ja përmend emrin, por gjerë rastin ta përgëzoi për guximin dhe për punën. Në fakt është e guximshme sot bësh detyrën, ai ka bërë detyrën. Dhe shisi thuhet, ky është vendimi i gjykatës, nuk është sekret, thikam. Vendimi i gjykatës për masën e sigurisë. Dhe thuhet, nga hetimi ka rezultuar të evidentohen 5 grupe kriminale, të cilat ndërveprojnë me njëri tjetrin në kryerjen e veprave penale të ndryshme në kuadër të grupit strukturuar kriminal dhe kanë shtrirje në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Nga hetimet e deritanishme rezulton se antarët e këtyre grupeve kriminale, përveç bashkëpunimit brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, e kanë ushtruar aktivitetin kriminal në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike si kokainë, heroinë, kanabis sativa në disa vende të tjera si në Turqi, Kolumbi, Mbretëri e Bashkuar, Gjermani, Norvegji, Holland, Itali, Kosovë e tjerë. Nuk po lexoj se shumë e gjatë, por çfarë do të them me këtë? Pra, hetimi për 339 ka nisur për një organizatë kriminale, që është e pronë. E cila që merrej me trafik narkotikësh dhe për herë të parë në Shqipëri ka rezultuar që kemi të bëjmë me nuancat e një karteli, sepse kanë dalë 5 grupe, të cilat shtrin aktivitetin e tyre në tre kontinente. Në Azi, në Evropë dhe në Amerikën Latine, të cilat veprojnë në 16 shtete, pra duket një organizat aty brenda e shpërndarë në shumë shtete, sepse ka dhe shtetat suaj, nuk ka vetëm shqiptarë të përfshirë aty, pra duket një organizat shumë komshe, edhe nga kaq sa kanë parë ndosën, se kanë parë gjithë dosën se fashitur shumë i madhë, dëshmojnë që kemi bërë një organizat që kalon qindra dhe qindra milion euro kokainë, gjiron thash, jo fiton, do të kemi tjetër koncept xhiro dhe. Pra, gjë që do të thotë, që në qofë se ne kufizojemi, vetëm dhe pjesa e shijaku dhe durë se më duket shumë pak. Në qërë. Ta minimalizojmë. Sa faqi ka kjo dosje? Ta minimalizojmë. Nuk e di sa ka shkuar, sa jo është në jetime sipër. Se ka ndalë vetëm këto? Po ke parë dosjen e Sajmir Tahiri, sa faqi ka, kjo është fiksa ajo është. Me karrocë i duhet prokurorit të vizit e do. Plus që nuk janë transkriptuar të gjitha bisedat që janë të i brënda. Që sigurisht është kjo që thanë juristët pak më parë, që shumica prej tyre mund t'jenë kotë, nuk vlejnë. Në më thëmë, po e mesa tyre mund t'ketë në një fjalinë që arreshtë. Kam një lajmë... Dhe 339, pra në vetë vete, duhet po vazhdojnë si jetim po është merit me jashtëzakonisht nga dalta, po vazhdojnë sepse kemi njërës të arrestuar, kemi afate që janë vendosur tashme, kemi dy ish deputet të cilët u arrestuan dhe sot janë në marë sigurie nga gjykata, dy ish deputet Parti Socialiste. Po këtë janë për qështë e pronës, apo jo? Po brenda pisë e kësa e. Po brenda. Janë pisë e kësa. Ndërko, kemi dy laboratorë që janë kapur, një i kokainës, ku kishtë e shtetat stuq në Brenog të Hasit dhe në Kosovë, pjesa tjetër prasaj në zonën Shijakot, pra po ta shikosh me vetë vete, kjo është një tim gjigant dhe kërkon një grup të posaçëm prokurorësh dhe shkatrimi kësaj organizate për mua është më e rëndësishme se mandati një deputet. Me kaq para se fitojnë këta këtu, mund të mblejnë jo bashkinë e Durrësit, po mund të mblejnë edhe majorancën e opozitën bashkë.